Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, si çdo të hënë martë mërkur në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21. Pak kohë më parë, një studimi i Instatit dhe Institutit Shqiptaret publik i shoqëruar ose i sponsorizuar, i financuar ose ndoshta dhe i asistuar nga një seri organizatash ndërkombëtare mundohej të shihte në një farë mënyrë ndryshimet demografike në Shqipëri. Ndër ndryshimet demografike kishte një kapitull, ndoshta i më interesanti për pjesën mediatike dhe jo atë thjesht studimore, në të cilën flitej për raportet shqiptarët kanë me martesën, me marrëdhënien e parë seksuale, me virgjërinë, por njëkohësisht dhe me familjen. Ishte një studim shumë i detajuar, ai që po shihni mbas shpinës time, pra bëhet fjalë për këtë studim këtu, i cili është organizuar thash edhe një herë nga Istati dhe Instituti i Shëndetit Publik, në të cilën tregohet në mënyrë krahasuese me 10 vjet më parë se si ka evoluar tek shqiptarët, mosha e marrëdhënies parë seksuale, martesa, po fokusohem vetëm këtë kapitull, është një studim prej 400 ca faqesh që përfshin të gjithë ndryshimet demografike në Shqipëri, por po përqendrohem vetëm te ky aspekt. Pra, si ka ndryshuar martesa, si ka ndryshuar marrëdhënia e parë, si ka ndryshuar raportet mes meshkujve dhe femrave, marrëdhëniet në çift, që do thotë sa janë që qëndrojnë sa meshkuj dhe sa femra janë në një lidhje të qëndrueshme që mund të jetë o një familje, o një martesë, ose një bashkëtesë, si dhe njëkohësisht një vëzhgim i cili ka ngjallur vëmendjen më të madhe mediatike, ka bërë një xhiron për televizione dhe natyrisht ka pasur shikime të ndryshme. Është ai që lidhej me raportin që shqiptarët kanë me virgjërinë. Unë fakt e kam tabelën këtu sepse janë tabela shumë detajuara, por midis tyre kishte rezultate befasuese. Edhe pse një pjesë atyre që kanë folur për media, siç ndodh zakonisht, nuk i kanë lexuar konkretisht se për çfarë ndodh dhe kanë ngatruar të dhënat, po bëj fjalë për raporte që në një farë mënyrë, sidomos tek femrat, dukeshin të çuditshme. Femrat e moshës, pra të moshave jo të vogla, të moshave 35-39 vjeç, 4% e femrave në Shqipëri rezultojnë që nuk kanë kryer kurrë marrëdhënie seksuale. Në moshën 40-44 vjeç, 2.2% e femrave të pyetura kanë deklaruar që nuk kanë kryer kurrë marrëdhënie seksuale. Dhe ato të moshës 45-49 vjeç rezultojnë në masën 2.3% që nuk kanë kryer kurrë marrëdhënie seksuale. Natyrisht tek meshkujt ky është pak më i ulët, por gjithsesi është interesant. Një pjesë e tyre, sidomos në moshën 35-39 vjeç, në masën 2% nuk kanë kryer kurrë marrëdhënie seksuale, ndërsa në moshën 40-44 vjeç, 1.1% nuk kanë kryer kurrë marrëdhënie seksuale. Bëhet fjalë pra për një studim plot në cilin do fokusohemi disa aspekte të tij, duke marrë me këtë pjesë që duket të paktën nga ana mediatike më spektakolare. Por para se ty se më janë mbushur duart me letra, le të shohim pak se për çfarë flet studimi dhe si është realizuar ai. Material numër 1. Në 10 vjeçarin e fundit, Shqipëria hyri në një fazë ndryshimesh madhore, sociale dhe shëndetësore, të cilat ecnin paralel me ndryshimet demografike. Këto e ka evidentuar mjaft mirë ADHS, një vëzhgim mbi të dhënat demografike e shëndetësore të Shqipërisë, që është publikuar vetëm pak ditë më parë. Ky studim kishte si objektiv grumbullimin e të dhënave kombëtare dhe regionale mbi fertilitetin dhe planifikimin e familjes, shëndetin e fëmijës dhe nënës, por edhe të dhëna mbi HIV-in, si i dëm dhe sëmundje të tjera seksualisht të transmetueshme. Të tjera objekte vëzhgimi ishin edhe ushqyerja, informimi, stili jetës dhe pasoja që ka në shëndetin e individit e të tjera sëmundje. Rreth 16.000 familje shqiptare dhe individ të moshës 15 deri në 49 vjeç u bën pjesë e anketimit nga Instituti i Statistikave në bashkëpunim me Institutin e Shëndetit Publik. Synimi kryesor ishte sigurimi të dhënave të dobishme mbi politikbërjen dhe programe të ndryshme që lidhen me sektorin e shëndetit në Shqipëri. Çdo informacion i përdorur për të përpiluar të dhënat e studimit është grumbulluar në një har kohor prej 6 muajsh, nga shtatori i vitit 2017 deri në shkurt të vitit 2018. Për diskutuar mbi këtë çështje kam dhe 3 materiale tjera filmike si dhe një sër tabelash për t'i parë cilat janë marrë në mënyrë pra drejt për drejt nga studimi pa pasur asnjë lloj përpunimi. Thash kam 8 ftuar për këtë çështje, por para se të nis me prezantimin le të shoh pak material, tabelën e parë, më nxjerr pak tabelën numër 5 lutem. Është një tabelë që lidhet me ndryshimin me moshën mesatare të martesës, më pas do ta shohim dhe si është ky raport në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sipas moshës mesatare të martesës dhe të marrëdhënies parë seksuale, me jeshile është në total, me purple është me lejla është në zonën urbane dhe me bojqelli është në zonën rurale. Unë kam pak problem me ngjyra, dhe mund të them gabim. 21.9% është mosha mesatare e martesës tek shqiptarët, pra duke i përfshirë meshkuj femra. 22.4% është në zonën urbane, pak më lartë, dhe 21.2%, pra pak më ulët është në zonën rurale mosha mesatare e martesës.
Pra nëse i mbledh shqiptarët dhe i pjeston me numrin e tyre, del që rreth moshës 22 vjeç martohen, meshkuj femra bashkë, si diferencë në fakt ka një distancë në pikë, meshkujt martohen rreth 3 vjet mesatarisht më vonë se sa femrat. Ndërkohë që mosha mesatare e marrëdhënies parë seksuale, 20.9 vjeç në total, për zëre 21 vjeç. 21.2 për zonat urbane dhe 20.7 për zonat rurale, që është çudi e madhe. Zonat rurale bëkan seks përpara zonave urbane, që është pathash një nga tabelat. Në fakt, po ta shohësh në botë ku ka një tendencë sidomos të uljes moshës marrëdhënies parë seksuale, duket sikur Shqipëria është ende në nivele shumë të larta që krahasohet. Pra kush është për shembull mosha mesatare e humbjes virgjërisë, thotë këtu në vende të ndryshme, po të vëshre, ne vërtitemi diku midis Hong Kongut dhe Kinës në këtë përqindje. Ndërkohë që vendi i parë është Brazili, i ndjekur nga Kolumbia, Austria, Zelanda e Re, Republika Çeke, Gjermania, Rusia, Austria, Britania e Madhe, Greqia, Hungaria, Portugalia, Amerika, Kanadaja, Kroacia, Hollanda, Zvicra, Franca, gjitha janë nën 20. Përfshi Irlandën, Meksikën, Rumanin, Italin, Polonin, Afrikën e Jugut, Spanjën, që janë nën 20 vjeç. Mbi 20 vjeç është Tajlanda, Japonia, Nigeria, Hong Kongu, këtu midis Hong Kongut dhe Kinës i bie tjetër Shqipëria, Kina, Turqia, Tajvani, Singapori, Korea e Jugut, India, Indonezia dhe Malezia që e ka më të lartën në botë. E thashë nisa me tabelën e parë, pas do shohim pak atë që ishte më interesante që lidhej kryesisht me virgjërinë. Thash kam 8 të ftuar sot në studio, dhe unë me zoti Mustafa Nano, mirë se keni ardhur. Bravo. Me që para se të filloj me prezantimin e tjerëve, sa vjeç e ke humbur virgjërinë ti? Muçi, se të dëgjova në teatr që the unë isha kaq, isha 17 vjeç. Sa? 17. Pas ke qenë përparimtar për kohën. Po Gjosh, është një, nuk ka qenë gjë tipike, ka qenë gjë që më ka ndodhur mua. Çdo më thënë nuk ka Nuk qenë më ndodhet gjithë në kohën time. Unë i përgasin gjenerale kur seks. Ti pse ishe kaq më i Jo, favorizuar? qëlloj, nuk ka lidhje me. Qëlloj, ishe një rrethanë shumë, rastësor dhe qëlloj. Unë i përgasin gjenerale dhe Fevzo, A të ditë që dëgjova në teatr, u hutova në fakt. The njerë, the jam, unë the dashuria ime parë, so dhe Rodo, thash çfarë po nxjerr, pastaj the dashuria ime parë është Marengleni. Thash, pastaj dole the jam gay. Më bëre lëmsht, mund ta shpjegosh pak këtë? Kjo ishte i batut për efekt. Shishi si ngriti syt pastori. A ki të panë më mbroma mirë se ke E kam ndjek për mes rrjeteve sociale. Sa po dëgjoj fjalën geju, tre pastori fare. Po zoti Nano nuk vjen këtu si orakulli i vërtetës. Pra, kam përshtypjen se one man show ka shumë hapësirë për show. Po prit ta thon vetë ai, pse i del përpara ti që intimidon, nuk intimidohet, kod e ke. Jo, unë show them të vërtetat e mia, që janë vetëm të mia dhe të askujt tjetër. Dhe generalisht kanë dhe i del artistik, kanë edhe një lloj spektakli brenda tyre. Kjo historia me Marengleni ishte për efekt show edhe ti ke qenë aty, kupton edhe show ishte. Po kur lexova portalet, më bindën të gjithë që ti kishe shkuar me Marenglenin në fillim. Kur e lexova, se u hutova. Si është efekti ortekut mediatik. Pastaj pas portalet edhe ishte një spekullim kolosal, morën shumë me këtë gjë. Po në Shqipëri është edhe një gjë, u ka hijet merre me këtë gjë, e kanë shumë qef të temën e homoseksualitetit. Edhe, ai po quajmë monologu yt aty, ose monodrama, është një lloj provokimi, apo jo? Unë them gjërat vërteta, sigurisht një pjesë e gjëra që më kanë ndodhur mua janë vërteta është provokimi më i madh në këtë botë. Okej. Se kur thua gënjeshtra sprovokon njëri. Dakor, pastaj të flasësh për seksin në Shqipëri, seksi vazhdon të mbetet akoma tabu. Si diskutim. Njerëzit e bëjnë, edhe preferojnë ta bëjnë, por preferojnë të mos flasin shumë. E konsiderojnë një gjë të mistershme. Shive. Jo, nuk është vërtet. Është vërtet. Jo edhe aq, martesa. Jacqueline Legatari, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Mua më rezulton. Atëherë ta mbyllun prezantimin, vetëm ta mbyll prezantimin me plotë dhe të kthehem sërish. Jeri Lalaj, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Angela Peza, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Alion Çaçi, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Engji Nasufi, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Pastorin e prezantova, Jacqueline e prezantova, si edhe Blendi Salaj, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Kthehem dhe një herë, po thoshe që për seksin, për të folur është për seksin, marrim rastin e show tim, me qëra fjala e kam dhe nesër, edhe do kisha shumë qejf që të vinin, por kam përshtypjen. Të vija unë prapë? Jo ti, jo. Këtë është apel që po bëj njerëzve. Po. Do doja të vinin. Shkoni që ta merrni vesh, ç'a ishte Marengleni, është gay, Mustafa Nano apo s'është, është një shumë e komplikuar, po e merrni vesh në show. Po?
Thjesht fakti që dikush, një intelektual publik, del dhe flet në skemë për seksin, thjesht ky fakt, në Shqipëri, në Tiranë, akoma provokon, nuk do duhet provokonte. Sepse është një nga temat më normale të njerëzimit. Seksi, nuk e di, gjenerata ime është mësuar ta shohë si sekretin e madh të jetës, si misteri, nuk ka asgjë sekret. Gjenerata jote, po e di çfarë ka ndodhur. Në studimin e bërë nga Instati edhe Instituti i Shëndetit Publik, ata që flisnin më pak, që s'donin të flisnin për seksin, ishin mosha 15-19 vjeç. Kishin më turp se sa mosha tjetër. Dëgjoj, kanë turp të flasin publik, po janë shumë Jo publik, po në studim, se në publik. Jo, të flasin në studim, do më thëmë ti të ekspozohesh, të hapesh, të manifestosh hapur sentimentet e tua përballë një tjetrit cili nuk e njeh. Nga këtë po e quajnë në publik. Edhe mund të kompleksohen pak nga mosha, edhe nuk shfaqen. Në ç'kuptim kompleksohen nga mosha duhet i ketë më të lirshëm se të kompleksuar. Absolutisht që po. Kompleksohet njëri 50 vjeç, po njëri 50. Të gjithë flasin vefzit. Brenda grupit të tyre, brenda komunitetit. Ne po flasin për të folur publike tani, se brenda komunitetit. Edhe brenda njëri tjetrit, paktën rrethin tim shoqëror, po nuk e kanë akoma të gjitha shkollaj që të flasin për edhe brenda ambientit shoqëror, edhe brenda rrethit shoqëror të mbyllur, pra që nuk është i hapur. Po ekziston, duket sikur ka një lloj ngërçi, se nëse dikush nuk shfaqet hapur që për marrëdhënie seksuale, për virgjërin, e quajnë të prapambetur, nëse shprehet kujtojnë se do ta paragjykojnë, kështu që gjithmonë ajo. Këto anketimet bëhen edhe në ambiente familjare dhe ai 15 vjeçari me mamin dhe babin është shumë i sikletosur që të flasë. Në fakt, dialogu më i munguar në Shqipëri ishte midis prindit dhe fëmijës për seksin, më shumë se sa ky është dialogu më i munguar, si? Për mua është problem. Në perceptimin tim është problem, se mendoj që informacionin e parë edhe ato kuriozitetet e para, mendoj pikërisht që fëmijët duhet i marrin edhe t'i flasin me prindrit. Po, në Shqipëri nuk ndodh, ne po flasim, falem. Nuk ndodh? Nuk ndodh dhe ka dhe një gjë tjetër që është interesante se prindrit duhet ta dinë këtë, o do flasin ata ose fëmijët do ta gjejnë në internet, sepse sot sidomos sot njëri gjen të gjitha. Është falas, është ose do të klikojnë te Jacqueline dhe jo, aty ku ta gjesh sepse do marrë informacion më. Saktë marrin këty, ë. Jacqueline, është shumë i filtruar informacioni, është shumë e rëndësishme që të jetë i saktë. Sidomos te këto moshat 15-19 që ende nuk e njohin mirë veten dhe ende nuk din ta kanalizojnë. Po 15-19 nuk e njohin mirë veten, nuk e din, por mosha mesatare martesës të shqiptarët është 21.9, 22 vjeç. Me moshën e martesës, kjo tregon që shqiptarët bëjnë marrëdhënie seksuale për herë të parë kur martohen. Kryesisht po. Kryesisht po, ja. Në fakt i bie kur janë njohur, sepse është pak 21.9 martohen, 20.9 kanë bërë marrëdhënien e parë. Shiko, duket sikur kur janë fejuar. Pastaj dhe martohen gjysmë janë shtatzan kur martohen. Dhe kjo do të thotë që ato lidhen shumë emocionalisht. Fiks pra. Fritë se po bëjmë lësh. Po, Angela. Atëre, po lidhem te kjo e fundit për sa i përket statistikave. Meqense mosha e martesës është mesatare apo themi 22 ose 21.9 siç është në total. Jo, 21.9 se ajo është në zonën urbane, mos e po. Është totali i saj, do të thotë që ato kanë patur raportin intim momentin që janë njohur. Momenti një vit më parë kur janë fejuar ndoshta ose kur ato kanë pasur lidhjen e tyre dashurore. Kjo do të thotë që ato janë lidhur emocionalisht me njëri tjetrin, çka do të thotë marrëdhënia intime dhe partneriale më e ngushtë e zaurohet, kërkon përgjegjësi dhe kjo përgjegjësia i ka çuar në martesë. Vetëm një gjë. Domethënë ka një lloj rrjetshmërie logjike duke i lidhur këto hallkat sipas njëra tjetrës. Varet më pas se ku janë bërë studimet. Studimet janë bërë gjithë qarqet e Shqipërisë, tani u mund ta nxjerrë dhe me qarqe, po do fillojë shqiptarët sherrin tonë që kanë më të virgjër ky qark se sa ky qarku tjetër. Po ta vini re në zonat. Unë do të them se mbaroj. Fal. Jo, ka gjë. Në zonat urbane ka një statistik, një numër më të lartë se sa zonat rurale. Është normale kjo. Gjë që bën Po, por të ndodh diçka e çuditshme. Në zonat rurale, marrëdhënia e parë seksuale është më shpejt se sa në zonën urbane. Në veri ka e thënë kështu, në paktën nga statistikat që unë kam lexuar përpara se të vija në studio, ka më shumë fëmijë, ka më shumë familje të mëdha se sa në zonat urbane. Kështu që bën një farë sensi. Bën një farë sensi nga që ka më shumë njerëz veriu se jugu? Që i krijojnë raportet e tyre më herët dhe që krijojnë martesat e tyre më herët, duke sjellë edhe pasardhës normalisht. Patjetër. Po marr parasysh dhe që alternativat në zona rurale janë gjithmonë më të ngushta dhe s'ke nga janë banë shumë. Aty do rrotullosh dhe detyrohesh që t'i japësh dum muhabetit, si thua, dhe prandaj ndoshta edhe moshash me ulës. S'ke ku janë bash 3 veta, 3 graja në fshat aty. Po pse më te 3 kënd që fshatit?
Po, bie fjala 3 gra në fshat, po ideja që në qytete dihet që janë çik më selektiv, se shoj dhe çik më shumë, në pak, se nisëm fillim shkojmë dhe njerë te informacioni që shqiptarët kanë mbi seksin, se ishte shumë interesante. E kemi pak, nxirr pak numrin 8, pastaj do i diskutojmë një nga një. Ma nxirr pak tabelën numër 8, nëse e keni. Kjo është tabela numër 8, që tregonte në moshën 15 deri 19 vjeç, pra kryesisht nuk tregojnë asë një gjë për çështjen e nëse janë të virgja apo nëse kanë pasur marrëdhënie, tregojnë vetëm çështjen e virgjërisë, pra sa është në total. Edhe 20 deri 24 vjeç tregon pak a shumë se si në çfarë moshe e kanë humbur pra virgjërinë sipas statistikës. Ndërkohë që ajo që është e çuditshme është që të mos merremi me këtë, tek femrat, nga mosha ka 40% e femrave 20-24 vjeç që janë të virgjëra akoma. Ndiqni këtë linjë këtu, 20-24 vjeç. Ndërkohë që 16% e 25-29 vjeç janë të virgjëra. Dhe janë të virgjëra 5.5% e femrave 30-34 vjeç. Janë 4% të virgjëra të femrave, se duhet i ndjek, 35-39 vjeç. Dhe janë 2.2% të femrave 20-24 dhe 2.3% të femrave 25-29. Dorë, Fevzo, nuk ndryshon më përqindja. Dhe totali, thot, i moshës 25-29 vjeç, kjo që është më kryesorja, për mbledhës, 5.9% janë të virgjër. Jeri, qa ka ndodhur? Janë dorëzuar. Janë dorëzuar. Si dorëzohet një? Po, shiko, a i ka shkuar 25 vjeç, a përqindja pasaj kalon një vi, nuk ndryshon. Si mund që njeriu të mos ketë marrëdhënie deri 50 vjeç? Tash ne mundemi vetëm të spekulojmë mbi këtë. Po, patjetër se ne nuk kemi qenë brapa gardit atje. Nuk e di, unë doja të thosha vetëm diçka që për sa më përket të rinjve dhe nëse ata flasin, nuk e di në është kështu apo jo. Ja, shife si thot, nuk flasin. E vërteta tjetër është dhe kjo, që me këtë brezin e ri të millennials... Shiko, vetëm se ka i gjë. Shiko çfarë studimi me sa persona është bërë. Po, pra, është i gjë. Unë mendoj dy gjëra. E para, vajzat mund të jenë më timide, mund gënjejnë pak duke fshehur, dhe zakonisht meshkujt egzagerojnë, do mos kur janë të rinj. Duan thonë që kanë bërë kur s'kanë bërë, sepse kjo është diçka. Duken pak më macho. Pa tjetër. Por tjetra është që me këtë brezin e... Plus 3 minus 3, po? Po, R3 minus 3, është regulli. Ose plus 3 minus 3, si duash. Por, jo, është her 3... Po, R3 minus 3, po, përsak. Por të atosha, millennials, këta pra brezi që kanë lindur pas viteve nga 2000 e këtej, nuk janë duke bërë, pak të statistikat në Amerikë, nuk janë duke bërë seks aq shumë sa brezi, po themi, i baby boomers, po edhe brezi, po themi, generacioni X. Po se i mbyt interneti, shofin seks në internet dhe jo, shiko, ka një, do më thënë, jo do mos doshmërisht gjithçka shkon në progresion, që të bëjnë gjithmonë më herët, ka valë, si thua, shoqërore, dhe ky brez është më pak i interesuar në perëndim se sa brezi para këtij, tek seksit, pak në atë moshë. Edhe te droga. Ka përgjithsisht qasje më pozitive ndaj tyre. Që të kthem edhe një herë se e kisha dhe, më kthem edhe një herë tek martesa. Si moshë mesatare të martesës, nxirr pak Shëban dhe Shqipërinë, nxirr pak Shëban, pastaj Shqipërinë dhe një herë. Cila është mosha mesatare, megjithatë Shëbaj kishim një studim të shumë viteve, po mosha mesatare në 2017-ën vërtitet diku rreth 27 vjeç. Ndërkohë Shqipëria mesatarisht, Shqipëria ka 21 vjeç. Pra Shqipëria e ka në aty ku Amerika ka qenë në vitet më pak se vitet 70. Midis viteve 60-70. Para revolucionit seksual. Kjo është kolmi, është mesi e revolucionit seksual. Për t'ju rikthyer pak, unë e pash në çik studimin nga ana studimore dhe anketuese dhe asaj pune që kanë bërë dhe as nuk diskutohet që kanë bërë një punë të madhe, pavarësisht se numrat e të anketuarve në rang vendi janë të ullët, nuk janë aq të mëdhenj, por duhet kanë pasur jashtëzakonisht shumë probleme për të anketuar secilin prej tyre në të gjithë pyetësorët që kanë pasur anketuesit, edhe kjo është për tu duar tërkitur. Në rastin tonë është çështje mentaliteti, sepse virgjëria është një trofe. Edhe e mbajnë për aq kohë sa duhet t'ja japin dikur. Është një trofe që femra duhet t'ja japin mashkullit të vet për të siguruar ekonominë që do t'i bëhet bashkëshorti krah pastaj në një të ardhme. Në rang urban... Bashkëshorti është shpëtimtari dhe virgjëria është trofeu. Trofeu që i ofrohet shpëtimtari. Se mendon që vazhdon akoma ky mentalitet? Patjetër që po. Shkose edhe në trofe. Neve jemi shoqëri patriarkale. Jemi akoma tua? Vazhdojmë të jemi, vazhdojmë të paragjykojmë.
Unë akoma nuk dëgjoj në Tiranë që të ketë partneritet ku dy partnerët thonë sa qef bën bashkë. Si do thonë? Nuk e kanë të përbashkët, e kanë se cili në rangun e vetë. Unë nuk kam asgjë kundër diskrecionit, se cilin në diskrecionit e vetë. Kanë gjithmonë mentalitetin që qefin e bën mashkull. Më falë, po ku duhet ja thonë këta partnerët sa qef bën bashkë? A, më pastor, se për i urë, apo me styre. Se mbase e thonë me styre, e thonë me styre. Ka shumë mundësi që e thonë me styre. Është koncepti mashkull-femër është akoma shumë i fortë. Në seksualisht, mashkulli përpiqet të jetë dominant, ndërkohë që femra bën ligjen. Po ndërkohë nuk mund përgjithësohet sepse ka shumë femra dominante. Patjetër që po, ashtu siç ka dhe meshkuj dominant, as nuk diskutohet, por femra në fund të ditës dominante apo jo bën rregullin e lojës. Unë në fakt, absolutisht, edhe është femra që përzjedh, nuk është mashkulli. Megjithëse mashkulli mendon se ai është përzjedhësi. Unë e dua të rokas studimin sepse neve na mungojnë studimet të mirëfillta për çështje të caktuara sociologjike në vendin tonë. Absolutisht, jemi këtu në zero. Është një surprizë. Dhe ky është krahasimor me 10 vjet përpara, po unë sumora aq shumë se nuk mund të në televizor ti të shterrosh një studim. Është një surprizë shumë e mirë për mua, është surprizë për mua, shikoj që mosha mesatare e martesës në Shqipëri është 21.9. Pse është surprizë? Është surprizë sepse para pak kohësh ishte një lajm që alarmoi median, alarmoi gjithë, plagja e popullsisë në Shqipëri. Plagja e popullsisë edhe ishte një lajm i cili plagja e popullsisë është e vërtetë. Që Po do të thotë Shqipëria që të ta përsërisë lajmin në 2017-ën, që nga viti 1931 që regjistrojnë lindjet dhe vdekjet në regjistrin civil, kishte për herë të parë më shumë vdekje se sa lindje, që është hera parë. Dhe Banka Botërore parashikonte që në vitin 2100 Shqipëria do shkojnë 800.000 banorë. Dhe nga censusi i fundit, në një regjistrim që është bërë para një viti, Shqipëria ka humbur rreth 400.000 banorë. Pra ishte 2.8 është 2.4 milion për momentin. Këta mund t'jenë që ikin, s'ka rëndësi. Por te ky raport, që u publikua para sa kohë dhe ju referua tani, diskutohet që martesa, një nga arsyet ishte se shqiptarët nuk martohen më në moshë të re. Pra diskutohet që kanë frikrat saktura për që i pengojnë për të shkuar drejt. Ose prishen, martohen moshë të re, po prishen shumë shpejt martesën. Dhe kemi gjithashtu dhe një nivel të lartë divorci që kanë rritur tek 25%. Divorcet janë çik më të larta. Pyetja është kjo tani, që unë kam, për këtë surprizë këndshme për mua, që pash 21.9%. Ti mendon që është mirë që martesat ndodhin moshë të herët? Unë mendoj që është mirë. Unë mendoj që është mirë, por nga pas ka një pyetje të madhe, sa të përgatitur janë këta të rinj, për të përballur me martesën, me sfidat e martesës dhe sa e përgatit sa është gjendja e shoqërisë shqiptare me gjithë institucionet amortizatorë të saj, fut brenda edhe komunitetet fetare, dhe institucionet e tjera, për të përgatitur në një mënyrë të, po themi, po përdor fjalën të përshtatshme, çiftin për të hyrë në martesë që t'i bëj ballë sfidave ndryshme në martesë, ndryshimit të karakterit, personalitetit, raporteve që lidhen me prindrit e ndërsjellët të çiftit, krizat e mëdha ekonomike, lëvizjet e njërit prej bashkëshortëve për shkak të migracionit. Nuk është risk martesa e herët për divorc? Unë jam martuar vetë shumë herët. Unë nuk e shembull tipik, se njëri perëndis. Jo më shiko, Muçi foli për një eksperiencë time. Tash do flasim mbi bazat e një eksperiencë. Patjetër, po të pyeta si studim. Unë mendoj që rrezikohet. Martesa në moshë të herët. Feja e lejon divorcin. Martesa në moshë të herët, natyrisht që rrezikohet të shkojë drejt divorcit. Dhe pyetja e madhe është kjo, sa të përgatitur janë këta të rinj që martohen. Pra do të bëhet një punë shumë e madhe nga prindrit, do të bëhet një punë shumë e madhe nga shoqëria në tërësi, për ta mbështetur çiftin që të luftojë dhe të mos ta shikojë divorcin si rrugën më të lehtë mundshme për zgjidhje. Po ne nisemi nga kjo, jo thjesht divorci ka 100 arsye. Po nisemi nga mosha. Mund të them diçka? Vetëm diçka me një fjali. Edhe ju juve, me që jemi këtë martesë dhe si lidhet me seksin, me që ishte temë gjithashtu të ashtu. Shpreha në Amerikë ishte those who play together stay together. Do të thonë që ata që luajnë bashkë qëndrojnë bashkë. Do të thotë që kanë një marrëdhënie të mirë dhe të shëndetshme seksuale dhe siç po thoshim, që bëjnë qejf së bashku, jo vetëm që kjo është puna, se si do të qisje ti me një shok për marrëdhënien që ke bërë me një grua. Do i thoshe bëm qejf bashkë apo do përdori një term dominimi ndaj saj, apo në Shqipëri përdore dominimi. Shqipëri sikur ti e bëre gjithçka dhe ishte vetëm shënjestra ku shkohet, që është gabim në Unë kam frikë që këto martesa të moshë të re janë martesa përgjithsisht kombinuara. Do të thonë jo martesa me dashuri.
Po martesa të rregulluara me shkuesi me gjë. Jo, nuk besoj. Janë edhe mbjetes apo dalje nga sistemi familjar. Ka femra që duan t'ikin nga kontrolli familjes, mendojnë që familje martesa i jep autonomi më shumë. Femrat do të gjejnë ideal që të bjerë dakord. Dy njerëz që bjen dashuri nuk kanë asnjë lloj nguti për të martuar, kupton? Se janë dashuri. Edhe kanë luksin. Ndërsa njerëzit që bëjnë martesa... Kam një objekcion për këta, më falë, një objekcion. Po jetë se ka objekcioni, pastori, pastaj. Objekcioni është ky. Në qoftë se shikojmë dashurinë vetëm në një dimension, vetëm në një rrafsh, atëherë jam dakord me zotin Nana, por dashuria s'ka ngut, tha zotin Nana. Mes dy individëve të cilët janë në rrugtim të eksplorojnë dashurinë e tyre, dashuria nuk se eksplorohet vetëm përmes seksualitetit. Dashuria eksplorohet edhe qenurit prind. Ashtu si që nuk është, në këtë rast do me thënë për një vënd që shëndeti seksual të jetë barash me planifikimin familjar. Kjo nuk është natyrale, është anti-humane. Seksualiteti ose shëndeti seksual është baraz me shëndetin riprodhues. Kjo është no sens. Të jesh gati, dhe me thënë, martes, fëmi dhe seksualitet janë vetëm një gjë, nuk është as eksplorimi vetes, as ndesi, as... Që dashuria nuk njës dhe nuk përfundon me seksin. Këtë po themu. Dashuria është më shumë se sa seksin. Ashtu si kunder, seksi është një nga komponentët më të rëndësishëm të tërësisë së njeriut. Por nuk është tërësia e njeriut. Është një komponent shumë rëndësishëm. Dashuri pas seks për atë punë. Patjetër po njëria dush. Jo mendoj që ka një marrëdhënie, ka një lidhje të drejtë midis. Ka dashuri pas seks, nuk thashë gjë të madhe, është ka seks pa dashuri xhanar. Çaska. Gjagmina, po thoshe? O Blendi, po thoja që... Pastaj e the kështu sikur po nxirrin në gjë të madhe këtë, po. Jo, studimi për mendimin tim konfirmon edhe një herë ato që unë them prej një viti e gjysmë që shqiptarët janë goxha të ndrydhur, nuk kanë informacion, nuk e duan informacionin, faktorët ekonomik, social, tradita... Disi thonë Tiranë se nisën me tamin. Po. Rrugës e mësojnë, po. Rrugës e mësojnë. Edhe këto të dhëna tregojnë akoma më mirë të vërtetën. Këta të rinë, 20 vjeçar, nuk kanë ardhura, nuk kanë punë. Ku do takohen? Ku do takohen? Jo, për tani thotë. 30 vjet më parë. Edhe për tani. Për tani. Po. Biles, nuk po ta them çka ka thënë emisionin e kaluar Zhaklina, do mërzitesh. Nuk ndajt një mendim, pse? Sepse ne u rritëm pa edukatë seksuale në shkollë si lëndë. Tani nuk ekziston edukata seksuale, ende, nuk ekziston. Informacioni merret nga filmat për adult. Fëmijët e kanë lëndë në shkollë. Me fëmijët, me prindrit nuk flasim. Me shokun dhe me shoqen kemi turp, jemi të ndrydhur. Çdo fëmijë ka një... Po se shoku shoqja fillon e jep vëtë lavë në rrëdhësh ditë qytetit. Ne seksin ende nuk e bëjmë për vete, e bëjmë për të tjerët. Dhe prandaj jemi të ndrydhur, se kemi frikë të tregojmë të vërtetën të tjerëve. Ky është një faktor jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Nuk mund të takohen, nuk kanë lek, kushton 30.000 lek një shkuar në hotel. Kush është ai student shqiptar që ja mundson vetes një 30.000 lekë 2 herë në javë, 60.000 lekë herë 4, sa shkon një muaj, një 300.000 lekë vetëm për të takuar me të dashurën dhe për të përjetuar seksualitetin e tyre, puthje ledhatime, ja lejojnë të vetes. Prandaj martohen. Ose Gjoni Zhaklinë mundon se ka dhe forma romantike. Tani, nuk e di më ku jetoni, po këtu i familjes. Kush do presioni familjes, tradita ekonomike është dhe presioni familjes. Ku do konsumojë? Se po e qojmë një... Do thosha po e bëjmë më shumë romantike se ç'duhet dhe po e filozofojmë kot. Po ta shillin çik me... Vetëm sekond, se kisha diçka te martesa para se të shkoj te Virgjiri. Te martesa te martesa. Një minutë, pastor, se... Ta shillin çik me këmbë në tokë për... Pastor, ta thash çfarë tha Zhaklina në emisionin e fundit. Unë nuk ndaj absolutisht të njëjtat me... Më mirë thuaj që tani që... Ja thash. Po. Ta sjell me këmbë tokë për Shqipërinë. Unë jam në një brez si pjesa më e madhe e shoqërisë time po martohet. 26 vjeç. Po. Pjesa më e madhe e shoqërisë time po martohet. Dhe arsye pse po martohen janë... Po martohen 26 vjeç meshkuj? Po, janë martuar. Meshkuj dhe femra janë martuar 26 vjeç. Pse? Pse për arsye shumë elementare. Para fare do aplikojnë së bashku për lotarin amerikan, dyta për Gjermani. Jo, janë të vërteta. Po, seriozisht. Janë të dy me qira veç, hajde martohemi, marrim shtëpinë bashkë me kredi, më mirë paguajmë kredinë se qira. Pra, faktorët janë shumë të thjeshtë dhe elementare, sepse thjesht janë dalin pra romantizmi, maringleni që dha muçi syn fare. Është shumë ordinere, shumë zakonisht. Po mirë, po jeta nuk është gjitha një llogari e tillë. Është martohen për arsye tjetër, mos harrojmë rastin më të rëndësishëm, femrat ngelen shtatzan pa dashje dhe detyrohen të martohen.
Dhe do ishtoja këti anketimit ndoshta do ishte më mirë që për rastet e martesave dhe të vigjerisë dhe gjitha të shikonim dhe një rast se sa pilula aborti shiten në vit, të bëjnë një paralelizëm nga krau tjetër. Nuk e kam këtë statistikë. Se kemi, po do ishte mirë të bëj. Nuk e di nëse më kërkonin nëse del gjë në internet. Se është po... Po thua thjesht për pjesën e presionit familjar. Sa do e emancipuar tjetë një familje, flas edhe konkretisht për familjen time që jam rritur me shumë gjishmëri dhe mundësi zgjedhje, prapë në momenti që mund t'i thua prindit në shtëpi që kam një lidhje serioze, pyetja e parë që të bëjnë është kur të fejohesh. Po, një pjesë e familjeve e mendojnë çdo lidhje si mundësi për martesë. Nëse ke një vajzë 25 vjeç, jo, nuk është shumë. Nëse ke një vajzë 18 vjeç, që vjen do dua një, ti thua direkt martesë. Jo, nuk është normale sepse supozohet që kur e merr partnerin për t'ia prezantuar prindërve ke bërë serioz. Prindrit me dije se me këpo del, s'është thënë se do martohesh si prind. Vetëm sekond, shiko, me që më fole. Në të njëjtin studim ka të gjithë personat të cilët janë pyetur nga mosha 15 vjeçare, që deri në moshën 49, isha aty po 49, tek femrat 66% e të pyeturve rezultojnë që janë të martuara ose që bashkëtojnë. 29% janë të pamartuara, që duhet jetë mosha nga 15 deri 20 e pak vjeç. 4% janë divorcuara dhe 1% janë të ve. Nga studimi, pra gjithë femrat që janë pyetur. Ndërkohë që meshkujt e pyetur janë 48% të martuar ose që bashketojnë, janë 51% të pamartuar, 1% të ndarë divorcuar dhe më pak se 1% të ve. Pra, çudia më e madhe është 66% të grave të martuara, 48% burrave të martuar. 20% më shumë këti, me qenin bashketojnë që s'del... Normal që do jenë të pamartuar. është kampioni zgjedhur dhe burrat mund të martohen në një moshë më të madhe. Pra në qoftë se një femër 20 vjeç mund të jetë martuar, burri mund të jetë 27, 28, që e rrit margin e burrave të pamartuar. Që tregon në fakt që burrat martohen më vonë se sa gratë. Kjo është problemi i diferencës 66 me 49. Unë mendoj që në këtë kampion kaq të madh ka qelluar kështu, ka qelluar 66% e grave janë martuar. Që tregon që në përgjithësi gratë ka nevojë për martesën. Mendoj që shohin më shumë si garanti. Ka nevojë për sigurinë. Për sigurinë. Jo vetëm për stabilitetin ekonomik, por edhe për stabilitetin emocional, stabilitetin shpirtëror, se flasim për qenien. Sa më burrat ka nevojë për stabilitet emocional. Gruaja stabilitetin emocional. Nuk thash se nuk ka nevojë burri, po burri është qenia më e komplikuar. Më shumë gruaja. Vuan më shumë thotë një miku. Varet nga lloji burri. Unë do thoja, varet nga lloji burri. Unë do thoja Fevzi që ne do ta trajtojmë çështjen edhe si prind pak, sepse kemi një vajzë këtu që foli për prindin e saj. Dhe nuk është çudi as pak. Dhe tha një të vërtet shumë të madhe. Foli për brezin e saj, jo për nuk është as pak çudi. Dhe nuk është fare çudi dhe nuk duhet me u trajtu me ato lenten e patriarkalitetit, ideja që paskër kemi prindër në shoqërinë shqiptare, të cilët janë të interesuar me këpo del vajza, me këpo del djalë. Unë jam një nga ata prind. Unë jam një nga ata prind dhe jam mirënjohës që i kërkoj fëmijës të di me kë shoqërohet. Jo, për këtë pjesë jemi dakord. Këtë pjesë janë gjithë. Po në qoftë se fëmia vjen dhe thotë kam marrëdhënie me një po pra, ose me këtë del të gjithë. Do flet për prindër, Elgji do flet për prindër, të cilët në momentin e parë që vajza e tyre u prezanton në dashën, prindërit thonë martohu. Ose ju thotë që kam dashur, çfarë do ta prezantoj? Jo, mund e thonë që në fillim janë shumë të hapur. Nuk ka asnjë problem. Unë dëgjoj shumë shpesh nga shoqëria ime që nëse s'ka të dashur një 25 apo 30 është kështu, është fillon një gjendje alarmante, po nëse e ka të dashur një serioz, fillon direkt presioni, do fejohesh, do martohesh, po kur ke ndërmend të bësh fëmijë? Ti je kështu like calm down se. Po, ata themu pse s'ka faj. Kanë frikë. Se del mamaja nga shtëpia, e kapin 3 komshi i thon, "Ua, vajza sa mirë me atë çunin." Po kur do martohen? Edhe çoroditet, ky është presioni. Ne këtë kemi thënë te rastet e krimeve, presioni shoqërisë. Se ne fshim shoqërinë ku si element presioni. Jo, nuk e fshim asnjë, ne nuk e fshim, pastori e fshim. Pikërisht për këtë arsye. Presion me të drejtën nuk mbaron asnjëherë. Ne po bën qap sepse fillon ato. Unë jam një pjesë e shoqërisë, si e fshim. Kur marrësh fëmijë, unë jam një grimc brenda kësaj shoqërie. Kur do bësh të dytin, etj, shoqëria gjithmonë do të di, domethënë se ku je me etapat e jetës. Vajzat rritën të ndryshme. Vetëm një do bëni si qenie seksuale. Po. Shikohen vetëm si mbartës e të farës, vajzat tona. Mirë, kjo është problemi i mentalitetit që duhet këtë ndryshuar. Është qasja për to në punë, në edukim, është më e vështirë se sa ajo e burrave, paguhen më pak se sa burrat. Ti po flet për një shoqëri edhe pak më të pravambetur. Jo, po flas për shoqërinë tonë, për shoqërinë Po, shqiptare. po do të them në pjesën më elitare të shoqërisë, po të kthehem prapë te teatri Muçit tani që mos ta bëj.
Në momentin që në një salë teatri 300 veta mban salla, mu që afërsisht? Kjo e ime 250. 250, jo. Në një moment që mu që tha dhe unë bëra seks me të, salla e bëri Pra për sallën ishte një gjë e jashtëzakonshme. Ndërkohë që gjithë bëjnë seks në çdo natë. Pra kur e thot tjetri me zë është. Puna tjetrit. 24% nuk bëjnë çdo natë, se kemi atë. E kam do të shoh po. Mua më qëllon që disa ndjerës. Ajo uja ka diçka nga pas. Çfarë ka uje? Ja ta them unë. Po flet flasë sot pastori. Përfundoj Xhakin. Më qëllon që ndjekësit ata që më shkruajnë në tabu.al, djem në moshë 21 vjeçare më pyesin si bëhet një fëmijë. Jam i virgjër, a mund të jetë shtatzën e dashura ime, pyetje bazike fare, nuk e di si një gjizur 21 vjeçar, nuk e kupton gjizja, nuk e di se si bëhet një fëmijë. Dhe kur unë pyes si është e mundur që ti nuk e di, nuk e informacionin bazik, nuk një anatominë e partneres tënde, djali përgjigjet, unë nuk ngelem shtatzën, nuk është problemi im, nuk kam unë fare pse ta di. Pra ka edhe element të tillë, ka edhe personat të tillë. Ky është problem pasaj emancipimit përgjithshëm të shoqërisë. edhe... Sepse kemi një shoqëri ku në përgjithësi femra shihet vetëm si element riprodhues, kurse mashkulli shihet si triumfatori që ka mbetur kjo, sado të duam. Dhe kjo duket edhe më statistika. Dhe vajzat nuk flasin sepse po të din, ç'është kjo është shumë... Me që Alioni e kërkoi... Shikohen si të përdala. Ku ke mësuar? Është... Mjepni pak, kemi intensitetin e marrëdhënieve seksuale duhet ta kemi, intensitetin. Aktiviteti seksual meshkujt dhe femrat, duhet jetë 9 dhe 10. Këtu çfarë kemi? Jo, pritë se u bëm lëmë, shkryë studimi gjithi. Më nxirrni pak, duhet jetë 9 dhe 10. Ja ku është. Matja aktivitetit seksual të femrave të moshës 15-29 vjeç, sipas rrethanave. Matja e marrëdhënies fundit seksuale. Ndërkohë mi bënin çik dhe ato qarqet gati, jam anti shohim. Kemi nga mosha 15 deri 19 vjeç, i vut prefekturat që tani më nxirrin ato të parën, mos dallohen prefekturat njerë. Më nxirrin ato të parën, nga 15 deri 19 vjeç po këtu. Nga 15 deri 19 vjeç, më pak se 4 javë pa marrëdhënie. Jemi gjithmonë 15-19. 2.9% tonë më pak se një vit, 1.1% një vit ose më shumë pa marrëdhënie, këto mungojnë dhe nuk kanë kryer kur marrëdhënie, është normale, sepse është mosha 15 deri 19. Ajo që bën çudi është që 90% e kësaj moshe s'kanë kryer marrëdhënie, ndërkohë që një studim tjetër, europian, thoshte që marrëdhëniet në moshën 16 vjeçare janë shumë normale sot në botë. Pse është e çuditshme? Në raport me atë që ndodh në botë. Në raport me atë që ndodh në botë. Tani kanë filluar duke raportet seksuale. Unë mendoj që ajo statistikë është pak e lartë për moshën 15 deri në 19. Është pak e lartë. Është pak e lartë. Të paktën nga marrëdhënia që unë kam me klientët në mënyrë të përditshme apo me prindrit që flasin shpeshherë për fëmijët e tyre, mendoj që është pak e lartë. Nga ana tjetër mendoj që duhet të jetë kështu, sepse njeriu përpara se të kryejë një raport intim duhet të njohë mirë fizionominë e vet, duhet të njohë anatominë e partneres, duhet të di mirë rregullat dhe çfarë ndodh nëpërmjet një raporti intim. Ne këtë gjë duhet ta fillojmë që nga familja, sepse roli kryesor është mami dhe babi e thënë në shtëpi që të mësojnë si ti trajtosh pjesët e tua intime dhe si duhet kujdesesh për to. Dhe nga ana tjetër pastaj është institucioni shkollor që me anë të teksteve shkollore mund të japë informacione të përcaktuara, gjë e cila është munguese. Dhe nga ana tjetër është dhe psikologu shkollor me anë të leksioneve të veta dhe ndihmës që mund të japë në shkollë të orientojë adoleshentët në momentin e dur dhe në kohën e dur për gjithçka që i përket marrëdhënies intime. Vetëm ti shoh pak, pastaj do i marr për mbledh thasi. Cilën grup moshë të shofo, Salaj? Më thuaj, cilën grup moshë? Në qofse do të shikojmë 25 me 29. 25-29. Është moshë që do t'jetë shumë aktive. Shumë aktive. 63.7% bëjnë seks më pak se 4 javë. Kanë më pak se 4 javë nga... Që pa bërë nga marrëdhënia fundit. Ka një muaj pa bërë. Më pak se një vit kanë 11%. Më shumë se sa një vit kanë 8.3%. Mungojnë fare 0.5% dhe nuk kanë kryer marrëdhënie 16.1%. Ajo që shihet nga statistika, po 25-29, 60% kanë kryer kur marrëdhënie. Kam përshtypjen që sa aplikojnë përqindjet e studimit tu në studio, këtu dalin 2 virgjër. 2 virgjër në studio. Një jam unë. Gjej 2 në thon kësaj, po.
Jo, ajo që po thosha unë është që kam përshtypjen se ka lidhje me martesën. Ka lidhje me marrëdhënien, pra kanë apo s'ka një partner. Sepse nëse ti ke një partner, natyrisht që do kesh përqindje më të ulta. Një gjë, brenda ndoshta Angela duhet ta di më mirë. Në botë sot mungesa e partnerit është shtuar shumë për arsye të intensitetit punës. Po kjo nuk ka reduktuar ndjeshëm marrëdhëniet seksuale. Mund të shtoj diçka Blen, të lutem, kam lexuar përpara disa kohësh që në New York personat ishin divorcet më të pakta dhe martesat ishin më të pakta. Dhe marrëdhëniet që ato kishin me partnerin ishin vetëm marrëdhënie të një nate, që ato mund të krijonin gjatë fundjavave, sepse ishin shumë të zënë, ishin gjatë gjithë shumë të zënë me punë, ishin shumë të zënë me punë dhe nuk kishin mundësi për të njohur partnerin dhe për të marrë. Po këto janë fenomenet modernizmit. Beres pak është postmodernizëm tamam. Krahasuan dhe me SBA-n, e kuptoj. Do jo modernizmi se njerëzit pyeten modernizëm qyra atë. Postmodernizmi si fazë e zhvillimit shoqëror të botës. Po, bile Fevzo, unë kam lexuar diku në Londër, një pjesë e mirë e kontakteve e marrëdhënieve seksuale që janë kështu një natë, kupton? Ose një herë, lidhen në momentin që ti je në semafor, duke pritur. Ama jo. Po, një pjesë. Nuk është shumë e madhe. Po skandalesh në thonë. Skandalesh apo? Këtu do kesh debat me pastorin. Si më thon? Tani është një gjë që do shifesh aty, kupton? Nuk është diçka që ne do t'ja sjellim në Unë që se këtej cover as majtas as djathtas. Edhe familjeve tona, apo? Skandalesh. E di pse? Jo. Ajo që thotë Nano është interesante, sepse dhe raportet në shumicën e botës, tani ka hyrë interneti në vendin e parë, ka qenë vendi i punës. Zgjohen në mëngjes është ajo që quhet walk of shame, sepse ikin nga një shtëpi ku nuk e din se si kanë vajtur. Nuk din as adresën, nuk din as... Është kaq problem kjo? Nuk din si trasin taksi, nuk din vendin. Ritmi kafshëror në punë, njerëzit nuk kanë kohë. Jam dakord. Ritmi kafshëror e ke definuar shumë bukur. Nga gjithë filozofia e unë po lexoja sot Heideggerin. Po, filozofin gjerman Heideggerin dhe ai thot gjua është... Po vendose pak Heideggerin në kontekstin e tij. Po ja për atë ta përfundoj. Gjua është shtëpia e qenies. Pra gjua, komunikimi, është vendi ynë i strehimit, është vendi ku ne hym brenda, vendi ynë ku ne natyrisht shfaqim veten tonë. Tani, njeriu në asnjë shkollë filozofike nuk trajtohet si kafsh seksuale. Njeriu është parë si qenie vokale nga Aristoteli, është parë si qenie politike, është parë si qenie racionale, njeriu vijon të ndërtoj racionalitetin e tij. Tani, çfarë dallon njeriu nga qeniet me inteligjencë më të ulët që janë kafshët? Sepse edhe kafshët kanë one night stand. Apo? Edhe kafshët me njëra tjetrën ka dhe kafshë të cilët kanë pastor do të thosh ai batut po s'është ora 0000. Partner për herë. Çfarë dallon njeriu pra këtu në këtë rast nga qeniet me inteligjencë më të ulët? Pra më është që duhet bëroritë dhe duhet bërë. Nuk është një one night stand. Do me thënë që dikush në gjendje më të ulët. Aty me partner të panjohur të droguar nën efektin e alkoolit, njerëzit marrin sëmundje veneriane deri te viruset e pashërueshme. Të bësh seks i droguar është tjetër gjë. Të bësh seks në efektin e alkoolit është tjetër gjë. Jo, po themi ne kur je normal. Ky është rasti i Anglisë, që ju ai thotë semafor s'ka as droga as alkool. Thjesht shërben shkëmbimi syve, vlen këtë qenie njerëzore me një qenie me inteligjencë më të ulët në semafor. Këtë nuk ka lidhje pse po bëre seks, nuk je qenie njerëzore. Çfarë dallon po? Vetëm zgjuarit bëj seks. Ora, kur bëjmë seks, ne jemi kafsh, nuk kemi... Çfarë dallon këtë qenie njerëzore nga një qenie me inteligjencë më të ulët që është kafshë? E dallon që njeriu kur mbaron seksin dhe vazhdon punon edhe bëhet racional. Po kur bën seks, ti je si qeni, nuk ke ndonjë ndryshim. Kur bën seks vetëm seks, e kupton? Ka standard. Merr Biblën sot, se mori Biblën shikon ngela. Skeça nuk e pranoj këtë si... Ti bën seks dhe ke në mendje Heideggerin? Jo, nuk e pranoj. Nuk e pranoj këtë lloj përkufizimit, sepse nuk mundet të ulem mua si qenie njerëzore tek kafsha, tek qenie. Ti do thuash që ti nuk pranon faktin që dy njerëz të bëjnë seks pa dashuri. Tek akti ka diçka më tepër. Është edhe emocioni, është edhe dashuria, ka më tepër sigurisht. Është edhe mendimi, është të bërë uritmi. Ka dhe hormone, Shiko, nuk pretendoj që do bini dakord me mendimin tim, absolutisht. Jo, po unë dua që të bësh dakord ti me mendimin tim. Unë dua.
Nuk ka pse dua, po jo. Unë i rezervoj vetes të drejtën të mos vije dakord me mendimin tim. Okej, sigurisht. Edhe ruajmë secili ka lirinë e tij. Unë shpreh një wishful thinking. Dakor. Ne kemi pjesën e kafshës tonë. Dhe jo vetëm kur bëjmë seks, po edhe kur përmjerrim, edhe kur bëjmë gjëra të tjera. Kemi pjesën e kafshës. Është e kafshë. Në shumë, edhe Kur'an. Ka shumë gjëra. Ka shumë gjëra. Ca foto edhe njerëz të rëndësishëm Kur'an që nuk kanë. Kështu që ti nuk mund ta injorosh këtë gjë. Edhe duke qenë se unë e injoroj atë gjën kur bëhet si kafsh. Kur ti e ke semafori dhe shikon dikë. Pastor, provoje njerëz është bukur. Falenderoj shumë. Ato lloj jete të vjetër unë e kam praktikisur 27 vjet përpara. Pastor, do i shkojnë në jetën e kafshës. Jetën e kafshës, e kam praktikisur. Do i shkojnë në shfaqje Muçit? Muçit se edhe ai të keri me shumë kënaqësi do i shkojnë. Me shumë kënaqësi do të vijë. Unë ju shtoj para fillimit të përveç Fetziut, unë ju shtoj si të jeni nesër jeni thur nga unë dhe show-i. Se unë do merrem me ilaçe. Ju garantoj që keni përkaluar një orë çerek lezetshme. Nuk më shiko. Mos shkoj. Nuk ka se lloj banaliteti pastaj. Jo, me që u kthym ke Muçi. Ajo uja e madhe e publikut, në momentin kur... Unë ta tregova që publiku me emancipuar, që është ai që shkon teatr, kur thot Muçi që dhe unë bëra seks me ta, se tregon dhe histori, uja që doli nga shpirti të gjithëve. Pra, ky në fakt është reagimi inkoshient. Më lejo të them dy fjali për ato umbra. Ja, shpreh solidariteti, mirë të morëm pjesë. Më lejo të them dy fjali për ato unë, dy fjali. Uja është kjo, përpara shumë kohësh, kisha një fëmijë vogël për prindrit e tij ishin pranë me, miq të ngushtë, edhe ky më shikon kish çdo të diel përpara një auditori të madh. Edhe unë flas. Edhe fëmijët e vegjël kanë tendencën të idealizojnë atë figurën që kanë gjithkohës përpara. Edhe ishte verë. Ky fut gishtin këtu midis kopsave të mishës edhe po më bënte kështu ke barku. Edhe i them unë zemra, çfarë duhet bë? A ke baku ti xhaxhi pastori? Po më thoshte. Domethënë, ora më që s'ka pyeta ke gjë tjetër. Jo, problemi është ky. Kur kemi një zotëri që del përpara. Kur kemi një zotëri i cili del përpara, po, dhe i merr njerëzit nga dora, kjo është metafora, i zë njerëzit nga dora dhe i sjell tek intimja, për te velit. Të gjithë njerëzit janë kurreshtar të dinë se çfarë ka ndodhur me këtë figurë të cilët njerëzit e ndjekin çdo javë në televizion, në studion tuaj nderuar apo në studion e tij, dhe thonë, "Ore, ky njeriu si funksionon?" Dhe po tregon një element që i ka përkitur asaj pjesë të jetës, pra adolescencën ose rinia e jetës, që në atë kohë shumë gjëra kanë një tabu për shqiptarët. Edhe kjo lloj kërshërie, të gjithë njerëzit janë kurreshtar, të dinë se si funksionon Fevziu në mentalitetin e kohës që ka jetuar nano. Sa herë pastori grindën me bashortën e tij nëse grindën. Si e bën ky këtë gjën dhe si e thot ky këtë gjën? Po, janë 20-25 vjet që duhet ta kishin gjën më të thjeshtë. Ato janë gjëra të cilat akoma bëjnë lajm. Akoma bëjnë lajm. Në Jacqueline thotë që dhe të mosh kanë komplekse shumë. Po. Kanë? Kanë. Do mi thuash pak më herë mas reklamave, mas spotve. Jemi rikthyer sërish në transmetim këtë emision të fokusuar tek një studim Institutit Shëndetit Publik dhe Instatit, edhe me mbështetjen ose po e quaj edhe ndihmën e disa organizatave, është ky që shihni mas shpinës time, përfshi UNICEF-in, UN Women e tjerë, UNFPA, të cilët janë munduar të shpjegojnë lëvizjet demografike, lëvizjet demografike shqiptare nga viti në këtë vitin 2017-2018, krahasuar me vitin 2007-2008. Në fakt, po unë nuk po merrem me gjithë studimin i cili shumë i gjatë. Është më shumë se 400 ca faqe, jemi fokusuar tek pjesa që flet për martesën, seksin dhe raportin në familje për shqiptarët. Ka të dhëna mjaft interesante të shohim tani ato që lidheshin me virgjërinë, që mbeti si pjesa kryesore. Po më thoshe për të rinj, vazhdojnë të kenë komplekse thua? Vazhdojnë. 3 janë problematikat kryesore. Që janë? Virgjëria, impotenca, ejakulimi parakohshëm. Rreth këtyre 3 problematikave, virgjëria është trofe. Nuk e di se si shihet koncepti virgjërisë, se çfarë mendojnë shqiptarët se çfarë është virgjëria. Personalisht mendoj që nuk jam më i virgjër nëse ke çfarëdo lloj kontakti seksual me dikë tjetër. Ndërsa të shqiptarët virgjëria lidhet fort me himenin, me cipën e virgjërisë. Pra virgjëria shihet si një vlerë vetëm te gruaja, që në raportin e parë e humb. Ndërkohë mashkulli, burri, djali si e humb virgjërinë? Me ejakulimin e parë, me penetrimin e parë, me masturbimin e parë. Pra çfarë është për shqiptarët koncepti virgjërisë? Plus
tek ne, duke parë që virgjëria është shumë e rëndësishme. Pse është e rëndësishme? Është e rëndësishme sepse virgjëria është një trofe, sepse virgjëria që tregon që ti je një grua e devotshme, do jesh një nënë e mirë, që ti do jesh një familjare ashtu siç e kërkojnë të gjitha normat e shoqërisë. Po martove 29 vjeç. Vajnë det. Të ri pa martuar në Brezilën të Ne që jemi të virgjëria, pam të shkuar të dy pjesët e para. Më the, Angela, është një ego? Është një ego maskile që ti duhet jesh femra e parë për këtë mashkull. Ne e dim shumë mirë. Ai duhet jetë mashkulli i parë. Po. Do me thënë, ajo duhet jetë femra e parë në sensin që tjetë vetëm për atë dhe mos ketë patur asnjë histori tjetër që të mund të mendoj se dikush do t'i thot unë e kam patur partneren tënde, nuk e suporton do të gjë. A ekziston akoma kjo gjë, unë do të them edhe diçka tjetër, edhe pastaj se si të rezulton mund ta diskutojmë. Më përpara ne kemi pas plumbin në paj, gjë e cila për kohë me radhë vazhdoi. Tani vetëm një gjë. Unë do ta lidh me diçka tjetër. Sa shpesh kemi ne në kronikat e zeza krime në familje që ndodhin pikërisht për gjëra të kësaj natyre? Është egzageruar pak për arsye të fushatës viteve të komunizmit ndaj asaj që quhet pravambetje. Është në mënyrë specifike vetëm në një zonë shumë të izoluar Shqipërisë. Është kanonore. Nuk është kanonore. Nuk është në pjesën tjetër të Shqipërisë. Nëse si mentalitet virgjëria ekziston në gjithë territorin shqiptar, kjo e plumbit nuk është kaq. Tani, ka ikur plumbi, ka mbetur mentaliteti. Edhe mentaliteti është. Ai sa ka mbetur. Edhe mentaliteti është zbeur, a ekziston akoma? A kemi kronikat e zeza që vrasin? Sa po zbe, do të thosh do arrit drejt zhdukjes. Se vajzat dhe gratë vritën akoma. Zaklina, ti që i ndjek shumë mirë që ndjek statistikat, sa krime në familje kemi që i marrin jetën një gruaja apo një femre për çështjen dëshmërie? Janë të pafundme. Sa shpesh i bëjmë ne këto emisione ose biseda, diskutime dhe dëgjojmë lajme të kësaj natyre. Kjo lidhet me një mentalitet tjetër, jo vetëm me femrën. Lidhet me pronësin, si koncept. Do më thënë, aji, kur ishte, ti ke raste se do më ndjek kronikën e zezë, ti ke raste, aji ka një të dashur në pub, që e di që mund të ketë pasur historira sa dy përpara, dhe ideja që e mund të shojë dikë tjetër në pub shkon në shere. Është çështje pronësie si koncept. Është pronësi, për është pronësi që është e shtrirë në kohë para, por edhe pas. Pra ai do të jetë pronari yt i vetëm. Ti jem një makinë e re. Se ti e fillon lidhjen, po ti do japësh llogari për më para. Eksaktësisht. Sepse aq më pak di, aq më pak e prek impotencën e tij, mosdijenin e tij për tu raportuar me femrën, për të bërë qef bashk, për të bërë pra je një mjet, je një pronë për një finalitet të caktuar dhe nëse je virgjër nuk di gjë tjetër, pra kjo është maksimum. Po të dish më tepër... Je tabele zezë që e pastër fare. Ai nuk do që ajo ta krahasoj me dikë tjetër. Ai se krahasimi vret gjithë. Do të thënë që ai në krahasim do të jetë mangët dhe ai ky është marketing. Po mund të jetë nga moshat e reja, sepse moshat që fillojnë dhe kanë një lloj pjekurie dhe kanë një përvojë, kanë një eksperiencë jetësore, absolutisht që heqin dorë nga këto zakone, sepse di mirë çfarë duan, çfarë pëlqejnë dhe çfarë kërkojnë në jetë nga partnerja e tyre. Kështu që fillimet e tyre unë do i pyesja për këtë, nëse dikush njihet me dikë që është po themi 30 vjeç, për shembull, që janë ende vajza. Po marrim një moshë njerëzit dhe vajza thotë që unë s'kam kryer asnjëherë, s'kam pas asnjë marrëdhënie me askën. Kjo nuk është normale. Jo, nuk është normale. Mosh 30 vjeçare. Mendoj, apo jo? Ka një gjë që nuk shkon. Mosh 30 vjeçare duhet ta kesh një raport mirë me seksualitetin. Më le do kaloj në një temë tjetër. Biseda dhe unë du ta ka pak këtu ke zoti Sale. Është pse nuk është normale për aq kohë sa seksualiteti është pronë individuale e personit. Pse duhet të ushtrojmë neve sot? Më fal. Nëse flasim për liritë. Po se një nëse flasim, po do njohësh, do dalësh në pension? Shkosh 30 vjeç. Asnjë s'u vura për ballon ju dyve ju vura një krahas. Shkosh 30 vjeç. Lina që numëroi kthejnë edhe në patologjinë e jetë. Seksualiteti është pronë. Pikërisht sepse është pronë. O zotëri është prona ime. Ti e vënë funksionin tonë eksaktësisht për shkak 30 vjeç. Si nuk është problem. Bëhet pronë që 18 vjeç, çfarë bëhet 12 vjeç? Jo bashkë, po flas seksualiteti është pronë individuale.
pse duhet me ushtru një presion të këtij tipi që nuk që nga ka normale, që një 30 vjeçare presupozohet të kesh tani jetë, të kesh një punë, të kesh dy shok, të kesh dy miq, të kesh një jetë të atëre ne po i vika shumë të drejtëri. Se është çështje zgjedhje, ne në këtë po nuk besoj që është çështje duke vendosur kufi dhe jemi duke lidhur në pranga ndërgjegje dhe emocionet atyre 30 apo 35 vjeçarëve që janë ende të virgjër, për një arsye apo për një tjetër. Hajde marrim se ne jemi mbi bazë të hipotezave. Kami dy styre të cilët e kanë ruajtur mbase edhe me shejtërinë. Marrim fenomenin e burneshave që quajnë, është shumë i rrallë. Vendos të jetoj si burr, vendos mos ketë marrëdhënie fare, është okay, është zgjedhja e saj. Po kam përshtypjen që kjo përqindje, nxirr pak përqindjen e virgjërisë, nuk është zgjedhje. Është produkt i rrethanave shoqërore ose jetësore të vajza dhe djem të humbazin vigjërinë sot është i jashtëzakonshëm. Dhe një nga problemet që duhet shtruar këtu në këtë emision, këtë panel, është pikërisht ky problem. Që kemi adoleshentë të cilët janë të rrethuar nga zërat dhe zhurma dhe kakofonia e shokëve të tyre të cilët kanë të dashura dhe kanë të dashur, shoqet, kanë humbur vigjërinë e tyre dhe këta shihen si arkaik, si njërës të prapa mbetur, njërës të pa zot për zënë një të dashur, apo një dashur, që të konsumojnë seksin dhe të eksplorojnë seksualitetin e tyre. Falë, shiko, pastor, 4% kjo duhet jetë, e moshës 30-34% të virgjëve. E di që do me thënë 4% e popullatës, shumë e madhe. Po, ata që kanë pritur që të martuar, kanë vjetur. Pas në një për para martesës, se nuk është të thënë. është 5.5, to qarë që jo, është e pa mundur. është e më lartë. është 5.5, po më falë, është 5.5, po, është akoma më e lartë. 5.5. Në moshën 35-39-4. Dhe ajo që është më të mërshme... 25 atë pastaj je ngelur. E disa është 4% e popullatës femra të Shqipërisë. Populata femra është rreth 51%, 4% i bje 2% e popullatës Shqipërisë. Pra që thënë në terma për 2.5, po e marrë popullatën e Shqipërisë, 60.000-70.000. Si? 60.000-70.000. Afërsisht. 2%. 2%. Po shiko si është problemi, pse duhet dramatizuar? Pse duhet dramatizuar? Nuk është zgjedhje e tyre. 50.000 nuk është. Mos humja vigjërisë. Kundra trupit, kundra... Më falë. Besoj që ne ka dhënë trupin për ta shijuar të gjithë bashkë. Kush në marrëdhënie heteroseksuale, kush në marrëdhënie homoseksuale. Heteroseksuale s'ta pranon pas jo të shijosh në presion dhe të humbësh atë që ke të çmuar. Jemi të lirë të zgjedhjet të dëshirojmë atë që na ka dhënë. Në kohën e gabuar, në vendin e gabuar, me njeriu e gabuar. Nuk është çmuar, është eksperiencë. Thyrje eksperiencë. Ato si arrin një gjë për të dy. Dhe tim dhe vajzat. Po s'ka këmbë, flas për të dy. Duhet të di çfarë ka përpjetur të bësh shumë vetë. Flas për të dy, se arrin një gjë sekse. Për të dy. Për publikun atje. Sa po e thash? Me një fjalë. Fola për të dy sekset, më fal. Nuk e kujt, nuk e kujtoj. Nuk e kujtoj se zonja më lexoj se unë po flas për zonja. Adoleshentët, çfarë kanë të çmuar? Djemt. Çfarë ruajnë djemt në marrëdhënien e parë? Çfarë kanë të çmuar? Unë fola për djemt dhe vajza. Ajo s'është virgjëri si koncept e diel. Është fola për dy marrëdhënie seksuale. Fevzi unë fola për dy sekset. Jo vetëm për vajzat, fola për të dy. Po. Leoni dhe Angel. Drama është ta humbësh virgjërinë, qoftë mashkull, qoftë femër, në vendin e gabuar, me njeriu e gabuar, në kohën e gabuar. Kjo është dramë për mua. Beton. Për këtë gjithaj ta për ta sjell me këmbë në tokë se ka publik shumë thjesht atje. Nuk janë gjithë të ngrefur, citojnë filozofira gjë kështu. Do të njerëz të thjesht që jetojnë. Po nuk është filozofia fare, nuk ka lidhje. Jo, do thosha gjë tjetër. Nuk i din këto, nuk i bëjnë mohabet të kështu si ne. Janë shumë të thjeshta gjëra. Se kjo përqindje virgjëri sipas teje. Pse duhet të harrojmë dhe për të mos mund depresin se do dal diku. Nuk duhet të harrojmë faktin se ne bëjmë sigurisht gjithmonë çështje zgjedhjesh. Nuk duhet të harrojmë për asnjë moment faktin që shumica, një pjesë e mirë e njerëzve janë të shëmtuar. Dhe do thosha që nuk ka si janë të shëmtuar. Prit, do dal diku. Nuk ka një njeri, nuk ka, asnjë qenie nuk është e shëmtuar. Unë jam shëmtuar i pari fare. Jo, nuk e është. Po më lër të harroj se dua të dal diku, se deri tani po para mos i beso se gënjeshtre që ke dëgjuar diku. Nuk e kërkuar, janë të pakërkuar. Janë të pakërkuar. Pa sukses nuk është gjithmonë çështje zgjedhjesh. Çfarë bën këta njerëz? Po, këta njerëz u mbasin vetbesimin, krijojnë idhuj që janë kryesisht në rrjetet sociale dhe duan të ngjajnë. Pra, meshkujt krijojnë një Jay-Z brenda vetes ose në rrjetet sociale dhe femrat krijojnë një Beyoncé. Jay-Z me Beyoncé e jetojnë jetën reale. Këta të dy janë botët virtuale dhe ndodh ajo shifra e virgjërisë, pastaj që nuk puthet kurrë në jetën reale.
Dhe këta Pra njerëz thua janë të pasigurt. Janë të pasigurt, s'kan besim në vetvete, nuk guxojnë të marrin hapa, pse sepse ndjehen të paragjikuar nga një pastaj koha kalon edhe ka bullizëm nëpër shkolla, që njerëzit i bullojnë nëpër shkolla, fëmijët i bullojnë nëpër shkolla duke i akuzuar për aparencat e tyre. Më fal ta mbaroj. Dhe një gjë tjetër që do thosha në lidhje me temë tjetër me edukatën seksuale nga familja, ne flasim sepse jetojmë gjithë në Tiranë, në kryeqytet. Të vesh në fshatra të largët të Shqipërisë, një mama atje që punon arën gjithë ditën dhe mje lopën dhe i merr vezët pulave, nuk e ka iden fare dhe as që i shkon ndërmend që ta marrë një ditë vajzën e saj dhe ta ul. Dy akte shumë seksuale në vetvete. Po, janë të dyja shumë perverse. Megjithatë nuk i shkon kur ndërmend. Ti thua për Halloween, se po flasim për jetë reale. Nuk i shkon ndërmend që kësaj mamas që i bie bret ku gjithë ditën punë të marrë dhe vajzën e saj dhe as nuk e ka atë informacione ajo, sepse jeton në një zonë të tillë që nuk hyn fare ky informacion. As në shkollën e ka lënë që shpejt. Shkollën e ka lënë që shpejt se ka mësuar fare këtë edukatë seksuale. Ku ka pas shkollë edukatë seksuale? Nëse se di. Po brezi im ka mësuar edukatë morale politike, kështu quhet. Okej. Dhe as ka çati përcjell dhe as nuk ka kohë dhe as nuk ka energji dhe s'ka nerva çati mësoj vajzës së vet. Çfarë do i thotë? Hajde të keqen marrën thotë. Po, ndërkohë ajo hap televizorin, edhe shef telenovelat që janë edhe çoroditet midis botës virtuale dhe botës reale. Si zgjidhet kjo çoroditë? Ajo e ka mendjen që kur të vdes sun vajza duhet të mje lopën. Ku di ajo tash ti mësoj vajzës se si ta përzgjedh partnerin e saj? Më së miri. Diçka, duke qenë që po flisim për virgjërinë, për te këtyre gjërave që janë problematike dhe shqetësuese, mua më duket shumë shqetësuese në vitin që jetojmë, të dëgjoj meshkuj moshës time apo dhe më të vegjël që unë femrën time, gruan time dua të virgjër. Nuk ka mundësi. Po, moshës para tënde? emisionit, Sa vjeç je? 23. Dhe mosha jote ka para akoma? emisionit, realisht, i kam bërë disa pyetje thjesht për kuriozitet. Po, për një lloj testime. Dhe thash, okej, nuk ka asnjë problem. Ky është mendimi jote dhe dëshira jote. Ama arsyeton pak pse? Edhe nga një person që mund të jetë moshatar me mua të më kthe përgjigjen, po sepse kështu e duan dhe disa të tjerë, apo shoqëria që më rrethon mua? Më është presioni shoqërisë. Kjo nuk është përgjigje. Në 90% të rasteve është presioni shoqërisë. Absolutisht. Thjesht se e duan tjerët. Ajo është totalisht zgjedhje e jotja edhe për te gjërave dhe nuancën e negative është diçka që e përjeton çdo njeri individualisht. Po, padyshim. Që te presioni shoqërisë futen dhe faktorë tjerë që në atë moshë si dallon dot. Xhelozia, mbledhti, inati ndaj personave që janë më interesantë se më tepër bukuria, të cilat kthehen pastaj në një formë presioni që gjen pikën e dobët dhe shkon pikërisht aty. Dhe diçka tjetër që vëresh shumë shkurtër është që kam parë që ndoshta sa më shumë kalon vite dhe kalon koha, qoftë meshkuj, qoftë femrat e kanë shumë të vështirë që të zgjedhin dikë, qoftë një dashur ose filtron sepse filtron më shumë, rriten kërkesat, shikon çdo gjë që nuk i pëlqen, para gjë që i pëlqen. Zgjedhja që bën 20 vjeç nuk mund bëhet 25, dhe ajo që bën 25 nuk bëhet 30, ti je sigurt. Sepse njeriu filtron, ngre disa mure më të larta, ata që mbeten për të kaluar murin. Pastaj vjen një moment që i shëshon të gjithë dhe thua, ha, kush dalë. Dhe ky presion, le ta themi se ne qeshim, po është goxha më ndjeshëm tek vajzat. Gjithë kemi njohim njerëz që kalon një farë moshe dhe pastaj duhet që të gjejnë dikë. Edhe të pyesin, a nje dikë, a keni një shok realisht? Pra presioni është. Po pra. Pse nuk e dikë, shif hapsyt, ull standardet, se po pret ka shumë, po kur do ta bësh një rrimi, do të janë të gjitha procese që kalojnë një farë. Tani, te meshkujt, çive sa interesante është. Te meshkujt ti marr të plota, tek femrat, përqindja e të virgjërve, nga 25 në 49, pra mesatarja që mos i marrim, është 5.9. Pra 6%. Është shumë e lartë. Tek meshkujt është 3.3%. Që po ashtu është shumë e lartë. Pra njerëz cilët nuk kanë pas marrëdhënie. Dhe këtu ndajmë atë që tham, zgjedhjen individuale të personit nga rrethanat që kanë bërë. Më nxirr pak edhe atë tjetrën me qarqet, lutem. Vetëm fezat e ky studim mua më kërcet. Lër studimin, po. Studimi tërë më kërcet në një pikë, sepse unë shqiptarët, unë i njoh si njerëz, sidomos burrat, po ndoshta edhe gratë, edhe nuk e di, mund më korrektojnë këtu. Burrat e virgjër përpiqen ta fshejnë faktin që janë të virgjër. Kjo mund të jetë vërtet. Këtu pas kanë këtu rezultojnë që janë shumë sinqert. Sepse Nano. Po, dhe mbaroj, të japun përgjigje. Këtu kush është i suksesshëm ndër burrat, me çupat dhe me gratë dhe me femrat,
është gari, është personazh urban, i rëndësishëm, i admiruar. Ke shumë dakord dhe unë e mendova, por ka një problem. E para, ne nuk kemi studime. Kur vim ke studimet, pastaj ngrem pikpyetje për studimet. Por, studimi nuk bëhet asnjëherë vetëm një intervistë, vetëm për vetëm dhe çfarë thua ti. Bëhet gjithmonë me shumë pyetje të tërthorta dhe me një skarcim të atyre që duken sikur nuk janë të vërtetë. Po sepse ky studim është pjesë integrale. Është pjesë. Dhe dyta, pjesa e seksit është pjesa më e vogël e studimit. Pra mbasi ti ke bërë 200 pyetje për gjëra të tjera, vjen dhe të pyet, mund ti mos jetë pyetje drejt për drejt, je i virgjër si i virgjër. Varet se si vërtetën. Për hir të vërtetës, një studim me 100 faqe. Unë do thosha që kjo e këtij mashkullit kështu është edhe jo vetëm këtu tek ne, ëh. Dhe kemi dy institucione shumë prestigjioze. Dan Brazilian, çfarë ai Instagramit që mban goca gjithandej, apo ky Hugh Hefner që na la ca kohë parë. Edhe ai me atë shpinë plot me lepurushe, me domethënë shpinë plot me lepurushe ai kishte komplet të marketuar. Ai lepurushe i kishte për të parë vllazë. Po shikoj se sa shqiptarë kanë follow këta personazhe. Është frikshme. Tani ajo është, ai është. Po sa njerëz i kanë follow shqiptar pikërisht. Ky është fenomeni më negativ dhe më skandaloz i të rinjve kryesisht, që po ju krijohet një jetë virtuale që vjen kryesisht nga Instagrami dhe nga rrjetet sociale, që ata ndrojnë, nuk e kuptoj se kush mendon. Ai person që bën edhe followers në 5 miliardë në botë. Shiko, do diçka që vjen një moment në trupin e njeriut, moshën e njeriut, ku ti bësh kurioz për gjithçka. Hormonet shkojnë dhe supozohet, sepse kështu jemi krijuar, që në atë moshë ti të fillosh të kryesh marrëdhënie seksuale, je në pjekurinë tënde të riprodhimit dhe gjithçka mbasi farmoshe fillon shkon, prandaj sepse kjo ka qenë edhe bukuria e natyrës, që të ngre dhe kur je i vogël nuk smure, sepse ti duhet shkosh drejt riprodhimit, e arrin atë fazën tënde dhe pastaj shikosh që të qarqe të varet të kura dhe gjithçka shkon drejt zbritjes sepse ti je krijuar për këtë. Dhe ajo moshë është në të 20-tat, është në fillim të 20-tave, kur do duhet ndotet, se ndoshta është praktikisht, nuk do të thoshe që s'është normale. Ti mund të haruash, për shembull, mund të jesh një murg apo një murgesh, ke marrë një vendim, do ta bësh ashtu dhe fare mirë, ka njerëz që janë aseksual, pa qenë fare po dhe pa qenë murgjër dhe murgesha fare. Absolutisht, zgjedhin të jenë aseksual dhe seksualiteti është zgjedhje individuale. Absolutisht. Problemi që ne kemi në këtë kulturë konsumiste, që bombardohemi nga të gjitha anët. Vetëm sekond, pastor, është zgjedhje individuale, po vlen të analizohet. Patjetër, absolutisht. Sepse zgjedhje individuale është do të bësh hajdut, do të bësh kriminal, por kjo nuk do thotë që nuk analizohet. Nuk mundet të shtojmë presionin tek ata njerëz të cilët konsiderojnë të shenjtë atë çka ata konsiderojnë. Nuk po paraqyjojnë njëri, ne po mundohemi të kuptojmë fenomenin. Nuk thash paraqyjojmë. Zgjedhje apo është nuk thash paraqyjojmë, thash të rrisim intensitetin e presionit qoftë si flasim për divorcet. Ti thua janë rritur divorcet dhe ne i shohim. Ne nuk paraqyjojmë asgjë divorce, është krejt normale, po ti do ta analizosh si fenomen për të parë nga vjen, cilat janë rrethana, çfarë ndodh. Po divorcojnë sepse martohen në këtë moshë që nuk dinë asgjë, ndajnë ambient me një person që nuk e njohin, se kanë eksploruar në asnjë koncept, dhe pastaj përfundojnë që ndahen sepse preferojnë që të bëjnë jetë në moshë ke nga ata njerëz që martohen, nuk ndahen, por kanë jetë paralele që pastaj kjo është ndarë me qarqe, që është shumë interesante. Po është shumë rrumuj që tregon sa përqind e femrave nuk kanë kryer marrëdhënie seksuale asnjëherë. Çuditërisht ku po ti shohësh në bazë studimit, më të lartën, po tani unë kam vështirë të shkoj, e ka kuksi, 32.8% të femrat. Ka sens. Kuksi është. Po. Për shkak mentalitetit edhe izolimit, ndoshta mungesës izolimit. Atjetër kanë më tepër se 5 muaj të izoluar në pas ka një më shumë se s'dalloj mirë. 36.2 e pas ka Shkodra më të lartën. Shkodra. Po Shkodra më të lartën. Shkodra si qarë. Gjithë më e madhe, edhe me pukën edhe me Shkodrës është shumë e madhe me... Po, është më i marrë. Futet kuksi, pastaj vjen në mos gaboj në dënat që shoh këtu, vjen mbi Shkodrën Lezhë. Vetëm se ne po marrim a priori që këta njerëz kanë thënë vërtetën, ëh? Tani ne po studimin po marrim. Ne po shohim studimin. Pastaj vjen Dibra dhe pas Dibrës vin njëri mbas tjetrit Durrësi dhe Tirana. Dhe me parametrat më të mirë që kanë Berati, më të mirë. Më të mirë, të mirë qenë që është e mirë, okay. 16.4 Kjeri dhe Gjirokastra, edhe Vlora. Pra që i kanë më, natyrisht që kryer marrëdhënie seksuale është pozitive, mos ma quaj intensiteti. Dhe ndryshe do ishte krizë. Po ma quaj dhe të keqe këtë dozojmë, po.
Ktu kjo është për femrat, tani për meshkujt. Mund themi e mirë e keqe fevzi, mund themi e ullët e lartë në këtë rast. Marrëdhënie seksuale normale, pra me intensitet normal, quhet gjë e mirë, nuk quhet e keqe. Po, madje këshillohet për të mbajtur në formë, edhe për mbajtur familjen dhe fizikisht. Stresit. Ose me përkufizimin e pastorit, marrëdhënie seksuale me pak emocion. Dek më shumë kalori. Pastor, do kthesh përgjigje? Jo, i ktheva faqen tjetër. Tani, për meshkujt. Nano, do e shosh pak për meshkujt si është. Në përqindje se nuk e dalloj do të mirë këtë parën. Dibra më e larta, 34.6. Më të lartën, jo, më e larta është 32%, është Elbasani. 34.6 në duket se e ka Dibra. Po, Dibra po më e lartë. E dyta. E dyta, po 34.6 e ka Dibra. Mungesën e marrëdhënieve më të lartë e ka Dibra. Mungesa e rrugës Arbrit. Pastaj vjen Elbasani, pastaj vjen Durrësi tek meshkujt, pastaj vjen Kuksi. Është Dhe rasti që në raportin më të mirë, për momentin e ka Gjirokastra dhe Fieri. Po, është vërtet se është vend Gjirokastër, Fier, Berat. Po, jo Gjirokastër. Vlora poshtë, Vlora. Vlora. Më falë, temi gjë se jam nga Vlora. Jo, s'ke që altua? Kam. Se kam lindur dhe amritur në Vlorë dhe është sigur që gënjejnë. është totalisht e sigur se s'duan kam turp. Nuk duan të duken sigur vlojnjatët ja kështu. Se kam turp vlojnjatët, gjithmonë duan duken mirë. Kujt do të tregojnë vlojnjatët që janë të virgjë. Që s'ku më pret. Kur bëhet një anketim ka të drejtë për atë që thotë dhe kur bëhet një anketim dhe një pyetësor për sa i përket mbi gjitha raporteve intime dhe ka të bëjë në mënyrë të drejtë për drejtë me veten tënde, me performancën tënde, me vetbesimin tënd, është e pamundur për të qenë 100% i sinqertë dhe i saktë. Unë e thash pak më parë që njerëzit martohen më shpesh edhe kanë moshën e martesës më të ullët në veri, në pjesën ose në zonat, po them, rurale, dhe normalisht kanë lidhshmëri më të madhe, do me thënë si edhe fëmijë më shumë se sa personat në zonat urbane. Dhe kjo gjë bën që të ketë një mos përputhje në lidhje me statistikat. Kështu që Alioni e sjell në formën e humorit duke thënë që nuk femrat në veri të pohojnë që ato kanë patur raport seksual ndërkohë që nuk janë të martuara dhe nuk janë në një lidhje ku familja e di, është e vështirë për të thënë që për të pranuar të vërtetën. Studimi ka anonimat. Le të ketë anonimat. Dhe e dyta, tani ne kur edhe në mënyrë të pavendimshme studime, kur bëhet një studimi plot, ne prapë themi që se as emri sa do prapë njeriu ka mekanizmat e veta mbrojtës për të treguar atë çka besoj që ata që publikojnë sondazhin kanë filtruar kush e di sa për të arritur në këtë përfundim. Pra gjithmonë rreth 35% të anketimeve u majmën me anketimet politike skartohen se dallohen që nuk janë... Janë shumë të larta se ne jemi dhe popull ballkanik, do me thënë gjak në nxehtë. Tani mos nis me këto mitet si jemi, se po të shohësh klasifikimet, gjithë bota i ka të ndryshme. Çfarë thon për një popull? Kështu thoshin dhe italianët gjak në nxehtë, kështu ishin nga fundi për marrëdhënie seksuale. Le tani mos to janë mite, edhe ditë kush ishin më të nxehtët, nordikët. Kishin vendet e para. Se është ftohtë atje ndoshta, është ftohtë. Në raport me marrëdhënie seksuale, intensitetin, pastaj. Po nordikët e kanë jetën shumë të stabilizuar, janë shumë të bukur, fizikisht janë shumë të lirshëm, mentalitetin e kanë shumë të hapur, pra kanë një jetë sociale më të konsoliduar. Vetëm se ka një kontrastë më të nordikët. Sepse dhe shkalla e vetvrasjes ke nordikët është niveli më i lartë. Nëse shikojmë këtë. Ka të bëjë me nivelin e lumturisë është i lartë. Niveli i lumturisë po çiko statistikat është i lartë, por edhe shkalla e vetvrasjes është shumë e lartë. Pra ke dy struktura që vrasin veten kanë dhënë çikmend. Shumë dhe kontrast me njëri. Po tishin protestante, se janë gjithë protestantë ato. Nuk e besoj e dyshoj. Dhe mund ta bëjmë debat bashkë. Atëherë unë falenderoj të ftuarit, ne do dalim në spotet e dyta publicitare. Në pjesën e tretë do ndjekim një material interesant që lidhet me zhvillimet e sotme të ditës. Bëhet fjalë për një përplasje midis Bujar Sheshën, anëtari KLP-s dhe autoritetit dosive, në fakt është deklaruar që ai ka pasur, pra që ka qenë bashkëpunëtor, ndërkohë ai pretendon që nuk është krejtësisht e vërtet dhe ka ngritur një padi, është një histori që ka mbajtur vëmendje politike, por nuk shkonte dot për zhvilluar një emision plot, kështu që ne po ndërtojmë pjesë tretë të emisionit. Nesër mbrëmje, nëse nuk ka ndonjë ngjarje të veçantë, do fokusohemi tek problematika që lidhet me mjekësinë dhe ilaçet, janë dy çështje, po hetojmë një çështje që lidhet me cilësinë e ilaçeve që do ta prekim nesër, po jo deri në fund, dhe një që lidhet me përdorimin e antibiotikëve. Sipas të dhënave, Shqipëria është vendi i dytë në botë për përdorimin e antibiotikëve, që tregon jepen gjithandej
dhe pa kriter dhe njëkohësisht për cilësinë shumë të keqe të ilaçeve, ndërkohë deri atëherë, pra deri nesër, ju mund të vazhdoni të na shkruani në Opinion TV Show për sa të garantuar cilësia e ilaçeve në Shqipëri dhe cilat janë problematikat. Dërgoni denoncimin tuaj, ne jemi duke bërë një investigim pak më të gjerë, por nesër do ta hapim këtë temë së bashku me atë që lidhet me problematikën e mjekësisë. Natë e mirë dhe mirupafshim. Spotet publicitare, pjesa për sheshin.